jemi në transmitim live dhe jemi në një studio vërtet veçantë. Në fakt, ju e dini që emisioni Fold e krijon dhe e vendos studion aty ku janë njerëzit. Pra shkon pranë njerëzve dhe dëgjon ata aty që duhet ta bëjë qeveria. E bëjmë ne si televizion. E bën ky si emision. Dhe ne sot jemi në muzeun e albanologjisë, pra në Akademinë e Albanologjisë. Është ky aset shumë i bukur që është pjesë e shumë aseteve të tjera. Është pjesë e një sipërmarrje shumë të madhe që ka në themel albanologjinë. Pra flitet për Akademinë e Albanologjisë. Është institucioni bërtham që merret me gjithçka, që studion gjithçka, që prek gjithçka që në themel ka shqiptarinë, ka albanologjinë. E pra, ky institucion i veçant, i rrallë, unik në llojin e vet, i është kaluar me një vendimarrje të qeverisë, një vendimarrje që ka lënë të habitur të gjithë profesoratin e kësaj akademisë, i ka kaluar Akademinë e Shkencave, prej ku në fakt është shkëputur në 2008, por jo pa arsye, aso kohe, unë mendua që ky institucion të kalonte më vete, sepse është një institucion unik dhe ka një rëndësi të veçantë për gjithçka që përfaqëson, ta përfaqëson ne shqiptarëve, na përfaqëson brenda vendit, na përfaqëson jashtë vendit, sepse merret me studimin e thelluar të katër fushave që janë shumë të rëndësishme në fushën e albanologjisë. Pra merret me antropologjinë, merret me studimin e arkeologjisë shqiptare, me gjuhësinë dhe letërsinë shqiptare, dhe mbi të gjitha katër, o gjë profesor, edhe me historinë, pra është më kryesorja. Pra, i kemi të gjitha në një akademi. Tani, të gjitha këto do i kalojnë Akademinë e Shkencave. Por, për para se të prezentoj, përfaqësuesit e nderuar, profesorët e nderuar, e ndjekim njërë se çfarë ka thënë Ministria Kushi një javë më parë në lidhje pikrisht me vendimarrjen, pra vendimi për mbylljen e Akademisë së Studimeve Albanologjike. Ndjekim insertin dhe këthejmë me njërë. Akademia e Studimeve Albanologjike është e pa akredituar, si nga ana institucionale, po ashtu dhe nga ana e programeve të studimit. E bën të pamundur, jo vetëm që tjetë si institucion i arsimit lartë, por edhe të lëshoj diploma. Para disa vitesh, Akademia e Studimeve Albanologjike ka lëshuar edhe diploma, pra një shkelje tjetër e rënd ligjore. Ka 8 vite që Akademia e Studimeve Albanologjike nuk regjistron asnjë student. Pra ka një sër argumentash për sa i takon strukturës dhe organizimit që e bëjnë të pamundur ekzistencën e Akademisë së Studimeve Albanologjike si një institucion i arsimit lartë. E pastaj po të kalojmë tek pjesa e funksionimit administrativ dhe financiar, këtu pastaj ka përsëri një sër problematikash duke filluar që nga vendimarrja, hierarkia, nuk justifikojnë as ngarkesën mësimore dhe as në fundfundit pagën apo financimin që i ka dhënë Ministria e Arsimit. Nuk kanë aplikuar për regjistra në qendrën e shërbimeve arsimore siç bëjnë gjitha institucionet e arsimit lart. Nuk kanë audit, nuk kanë ngritur audit të brendshëm. E pra kjo ishte çfarë Ministra Kushi tha para gazetarve. Në fakt, Ministra u përball me një mori pyetjesh, gazetarët kërkonin të dinin shumë më tepër, sepse sipas tyre ishte shumë e paqartë pra kjo vendimarrje e Ministrisë së Arsimit, sepse ky institucioni është i varësisë të Ministrisë së Arsimit dhe dukej sikur Ministria mezi priste që t'ia jepte akademisë. Gjithsesi, të gjitha këto pikë pyetje dhe gjithçka që Ministria tha, unë do t'i diskutoj me profesorët e nderuar që janë pjesë dhe bërtham e Akademisë së Studimeve Albanologjike. Kam nderin të kem në panel profesor Luan Përgjita, rektor i Akademisë, profesor doktor me një eksperiencë të gjatë. Sa vite u bën profesor? Mbi 40 vjet. Mbi 40 vjet. 40 vjet i ke këtu, gjithë djersën, gjakun, gjithçka këtu. Nga 81 vjet. Gjithçka. Të zhbërë si shtëpi e dytë. E kupto. Gjithë të shekë. E qartë. Atër, profesor, mund të mbash për këta? Ok. Kam
Profesorin e nderuar Artan Lama, drejtor i Institutit të Gjuhësisë dhe Letërsisë. Faleminderit që jeni me mua, profesor. Artur Lama. Pse si e thash? Artasha? Kërkoj ndjes. Okay. Atëherë kam profesor doktor Nebi Bardoshi, drejtor i Institutit të Antropologjisë. E thash mirë, profesor? Po. Ne kemi bërë, besoj se që në që kur bëjmë ne që fillojmë studiojmë antropologjin, besoj se janë derivate, deri tek librat fillestarë, domthonjë që fillojnë studiohen në nivelet shkollore. Besoj burojnë nga ky institucion, janë botime. Duhet buronin, po ky është një debat edhe nuk kanë buruar. Ky është debat. Okej, do flasim edhe për këtë. Dhe kam edhe doktorin e shkencave, Olsi Lelaj, është studiues i njohur i etnologjisë pranë të njëjtit departament, apo jo, pranë të njëjtit? Është departamenti i etnologjisë, pranë Institutit të Antropologjisë, Kulturës, Studimeve të Arta. Okej. Okej, faleminderit. Kënaqësi, kënaqësi. Atëherë, profesor Luane, ne dëgjuam ministrën. U duk sikur ministra mezi priste të dilte, kishte bërë një listë gjatë, miqës kishte thupër, edhe nuk e di, u duk sikur kishte mlëth një herë. Ta marrim në aspektin emocional. Si e komentoni atë dalje të ministres, pa dal pastaj te pretendimet? Tashi, kjo është si thosh përfundimi i një rrugë të gjatë, të filluar mbase para disa vitesh, që ka të bëjë me komunikimin ndërmjet institucionit tonë dhe Ministrisë së Arsimit. Pra po thoni që ka pasur është fjala që para që me ligjin e arsimit të lartë 2015 ne në atë kohë ishim qendra ndërkombëtare e studimeve arkeologjike dhe si e tillë nuk e gjetëm veten tek ligji i arsimit të lartë i riu që u bë. Pas disa konsultimeve u pa e drejtë që institucioni jonë të rënditej në grupin e instituteve, e më fanë e institucioneve të arsimit lartë të nivelit akademi. Dhe për këtë, fatëm edhe mirë kuptimin dhe natyrisht të Ministrisë së Arsimit dhe kemi edhe dakordsinë e ish-ministrës së Arsimit e cila nënshkroi dhe vullosi pikërisht këtë status. Pra statusi i akademisë sonë u bë me vendim të vetë Ministrisë së Arsimit në vitin 2018. Pra po thoni që dhe 2018 ju ishit dakord. Pra jo, kishte një lloj jo vetëm ne, edhe Ministri i Arsimit, të dy palët ramë dakord që ky do të jetë statusi i institucionit ton. Dhe ky status kishte me vetvete kërkimin shkencor në fushën e albanologjisë, ku siç e tha edhe ju më parë, bëjmë pjesë disa institute, Institutet Albanologjike, duke filluar që me antropologjinë, arkeologjinë, gjuhësinë, letërsinë dhe historinë, po kemi edhe qendrën botuese dhe qendrën e fjalorit të enciklopedik, dhe do bënim dhe master dhe doktoratur të dy këto nivele do të ishim për arsye të ri freskimit, të ri plotësimit me kuadra të fushës albanologjisë në trevën shqiptare, po dhe në trevat e tjera shqipforse. Dhe kjo, si vizion, ishte një dakordsi nga dyja palët. Më pas, në vitin 2021, kur ministri aktuale firmosi vendimin për të hyrë në zgjedhjet e reja, meqense ne nuk ishim futur në zgjedhjet kur u bën në kohën e universiteteve, u vënë disa kushte dhe një ndër kushtet ishte që ne duhet të ktheheshim dhe të kishim një fakultet. Pra duhet hapni një fakultet. Pa, dhe kjo fakultet dhe tipni të jumësi, ju që bëni kërkimin, ju. Po, kjo fakultet ishte i, domethënë, i detyrueshëm, duke filluar që në nivelin bachelor, pra 3 vjeçar, dhe pastaj me radhë master doktoratur. Dhe si do quhej, se ju gati po hapni një universitet kështu. Po i binte që ne në fakt sipas kësaj që do të bënim të ishim një, po themi, institucion që krahas kërkimit shkencor të kishim edhe mësimdhënien, natyrisht do të rritheshin orat e mësimdhënies dhe do binte niveli i kërkimit shkencor sepse dije se në universitete kërkimi shkencor është pak më i avashtë se sa është vetë mësimdhënia se vetë struktura universitete. Në këtë kuptim, megjithatë, grupet e caktuara të ne punuan me shumë devocion dhe kemi paraqitur disa variante Ministrisë së Arsimit
për bachelor në fushën antropologjisë, nuk e them për jashtë modestisë, po ishte një ndër bachelorët më të mirë që mund të kishte një universitet. Në, pra ju e bët projektin? E bëm projektin, kam punuar grupet e punës rreth 6 muaj, e bëm bashkë me një universitet tjetër, që ishte Universiteti Gjirokastrës, për arsye që ne do vinim dispozicion asetet tona, që janë burimet njërzore, profesoratin, kurse Universiteti Gjirokastrës kishte shumë potencial, edhe vetë krajina Gjirokastrës ka potencial për etnografi, arkeologi, gjuhësi, bilinguistik, etjera, që ishte tamam një fokus ndërkombëtar i krijimit të kësaj lënde. E këthim rrafsht, si i pa studiuar mirë në fushën e punësimit të studentëve me këtë nivel. Më pas kemi bërë dhe 4 mastra tjera dhe këto mastra shumë të mirë. Projekte gjithmonë. Me universitete private, shtetërore? Këto mastra të kemi bërë vetë, biles kemi edhe marë parasysh edhe pjesën e infrastrukturës, kemi marë me qira shumë ambiente për 4 sala për studentët, bibliotekën e studentëve, kemi marë edhe laboratorin e studentëve. Kështu që ne e krijuam një shkollë doktorale të... Këto vazhdoni i paguani prekohësht dhe pse ministria nuk do të thënë. To si vjet i kemi, do të thonë vitin 2000 se ne jemi kontingjenti, do të thonë se drejtojmë këtë institucion për një vit e gjysmë. E kuptoj. Para nesh ka qenë një titullar grup, tjetër. Grup tjetër që ka drejtim tjetër. Dhe gjithmonë është biseduar që ne jemi një institucion që duhet të kemi një status të veçantë. Që do thotë që jo një status që lidhet thjesht me mësimdhënie dhe me kërkim shkencor siç kanë çdo universitet, por për vetë mënyrën e organizimit që ka Akademia jonë Studimeve Arbanologjike, siç e thatë ju si ADN-ja e shkencave kombëtare, ne duhet të ishim një institucion që në fakt ne kemi luajtur këtë rol, që të furnizonim me punimet tona, me botimet tona, me krijimtarin ton të gjithë universitetet dhe të ktheheshim në një aset shumë të rëndësishëm për studentët, për pedagogët dhe për gjithë kërkimin shkencor në territorin e Shqipërisë, po edhe ku ka shqiptar, po edhe mbot. Dhe këtë gjë institucioni e ka bërë më së miri. Milioni të them që institucioni jonë sot është pjesë përbërëse e gjithë aktiviteteve ndërkombëtare. Nuk ka universitet me cilën ne bashkëpunojmë, dhe si janë pak, janë 40. 40 që ne bashkëpunojmë me ta, dhe të gjithë këto nuk kanë aktivitet që bëhet në fushën e përcaktuar histori, arkeologji, antropologji, gjuhësi, që nuk jemi pjesë e këtyre studimeve. Tani këto universitete për të krijuar dhe një ide, çfarë shtrirje kanë? Janë vetëm në Europë apo i keni? Këto universitete kryesisht janë të Bashkimit Evropian, duke filluar nga Britania e Madhe, duke ardhur deri poshtë në jug me Italinë, Greqinë dhe me pjesën lindore Bullgarinë dhe pjesë të tjera. Kemi me universitetet amerikane, kemi me Notre Dame të Shtetit Bashkuar të Amerikës. Kemi pastaj edhe universitete tjera të cilat lidhen me fushën më tjetër, jo drejtë për drejtë me ne, por që kanë bëjmë me studime pan evropiane ose pan kontinentale, cilat janë në fokusin e disa organizimeve, për shembull, ne jemi pjesë e disa bashkimeve universitare, fjala vjen Adriatlas. Adriatlasi është bashkimi 12 universiteteve që lagën nga ujrat e detit Adriatik. Pra duke filluar nga pjesa veriore e Italisë, është futur edhe Franca, Kroacia, Slovenia, gjithë shtetet tjera, duke ardhur deri në Greqi dhe të pjesa jonë. Dhe gjithë kjo aktivitet, ky tash ka një kombinim shumë interesant, sepse përveç anës së bashkëpunimit, kërkimit, botimit, ka edhe digitalizimin e dhënave. Pra është krijuar një sistem e keni digital. Filluar si proces të... Ka vite që bëhet. Jo vite. Për pjesën tonë, sa ta ndoshta kanë vite. Pjesa jo mbilës është pothuajse 90% e mbaruar. E digitalizuar. E digitalizuar. Dhe ka një ndërfutje pothuajse ndër internacionale të gjithë burimeve, aseteve, kërkimeve, botimeve, kështu me radhë. E kuptoj. Natyrisht, kjo është një punë që gjithëve na dhëmbë, dhe ne jemi përpara një sfide, e cila na sjell përpara një të papritur, që është vendimi i Këshillit të Ministrave. Fiks para dalë tek vendimi i Këshillit të Ministrave, këto që më përmende rrezikohen me këtë zhbërje të akademisë, po kush e di? Sepse janë bërë në logon e akademisë. Po në vendimin e Këshillit të Ministrave thuhet që
E kemi, po, ja një minut. Ju lutem regjia tabelën e vendimit të Këshillit të Ministrave. Pra ta kemi tabelën ndërsa flet profesori. Thot njësit kërkimore shkencore kalojnë Akademisë Shkencave. Asetet, shkolla doktorale mbyllet, ka dhe disa vendime tjere që kanë të bëjnë me punën e rutinë të përditshme, me arkive dhe kështu më radhë. Tashi, linë probleme, ne jemi përpara një paditure, të panjohure, sepse në vendime shkirtë ministra nuk thot asgjë për procesin. Qëfar do ndodhë? Qëfar do ndodhë me institutet? Në qëse institutet do të ruajnë statusin që kanë, sepse Akademia Shkencave aktualisht nuk e ka mundësin që të marrë institute brenda akademisë. Pse nuk e ka në statut? Jo, se statuti i tyre, ligji i tyre nuk e lejon, sepse akademia ende është një ngrehin e cila nuk bën kërkim shkencor. Po çfarë bën akademia? Është honorifike. Është një akademi honorifike dhe nuk ka në përbërje, shiko, akademia logritet që tjetë shkencë mbi shkencë, dhe më thonë shkenca e elitave. Dhe shkencat e elitave kryesisht bëjnë projektime të përgjithshme të cilat zhvillojnë një komb në çdo lloj fushe. Dhe kthimi i akademisë ose i kësaj shkence në një kërkim shkencor që e bëjnë institutet, unë mendoj se është një ulje në staturën e vetë nivelit që duhet të ketë një akademi, të paktën me ato që njohim në akademitë perëndimore, e kupton. Ka dhe akademi që kanë institute. Kjo është e vërtet, në përëndim, pra të janë akademi që bëjnë edhe politikë të jashme. Pra, politika jashme investon tek institutet për të përhapë, për të bërë kërkim shkencor të specialistëve të fushës në gjithë Europën ose në gjithë botën. Pra kemi një tjetër strukturë organizimi nga natyre. E kuptoj. Pra na jemi në pra nuk janë për akademi të rangut ton, janë dhe për akademi, janë akademi që ka tjetër nivele dhe japin mend botës le të themi. Shumë herë për shembull për të bërë një kështu, ama se ka edhe kishte, po nuk janë një lloj. E kuptoj. Nuk ka një lloj. Për shembull, gjithë universitetet perëndimore që punojnë në Shqipëri, ata marrin buxhet edhe nga ministria jashtme e tyre. Sepse sjellin studentët, bëjnë praktikën, është një politikë të cilat do të bëjnë në kuadrin e zhvillimit të arsimit, të politikave të jashme, kështu me radhë. Kurse akademia jonë nuk bën politikë të jashme, akademia jonë është institucion i cili do marrë institutet e kërkimit shkencor dhe do të mbyllet brenda kornizave që kanë të bëjnë me botimet ose me atë vizionin që kanë ata për një periudhë caktuar. Edhe pastaj nëse pastaj për të përballur edhe në forumet e mëdha ndërkombëtare, sepse akademia jonë ka qenë një element kyç në të gjitha përballjet ndërballkanike për teza shumë të mëdha, të cilat janë pezull apo jo, ose janë pezull ose janë konsideruar. Shiko. Sepse ne të paktën Instituti i Gjuhësisë është marr në debate të mëdha të gjuhësisë, Instituti i apo jo. Kjo ka debat, sepse Shqipëria ka qenë ndryshe deri në vitin 90. Kemi qenë një vend i mbyllur jashtë realitetit ndërkombëtar, natyrisht tezat nacionaliste kanë bërë punën e tyre, me nacionalizëm shumë pushtete ose shumë qeveri kanë zgjatë jetën e tyre në infinit, por gjithë studimi i bërë, për mendimin tim, ka një ndryshim të madhë me studimet e sotshme. E para herës këtë moment kemi studiues që nuk studiojmë vetëm për territorin politik të Republikës Shqipërisë. Shtetit Shqiptar. Po kemi studius fale dhe gjithë ndryshimeve që janë bërë, cilët studiojnë edhe për Kosovën, edhe për Malinezi, edhe për Maqedoninë, po edhe për viset jashtë. Më thanë, është hap gama dhe sfera e studimit. Dhe studimet vinë në një formë pak më bashkohore, se sa për shumë sa para nuk bjezë, është normal. Natërishë, ata kanë vendosë bazat, dhe ne për këte jeshim kapelën gjithëve, kanë vendosë bazat e shkencës, kanë vendosë bazat e gjuhësisë, e historisë, e letërsisë, e arkeologjisë. Por, do të kemi edhe diçka, se po diskutohet që ato ishin këto bazat vendosën nga albanologët, që sollën pasaj krijimin 72-shin të Akademisë Shkencëve. Dhe së është Akademia Shkencëve, ajo që ka vendosë bazat e albanologjisë. Pra ka një ndryshim, që do të themi këta, gjithmonë ne kemi bërë, më falë si nështë apo zgjata. Ishtë ajo që thotë ministrja që në 2008 në ndanë atër e qëfar të keqe ka, po ju pëthoni që albanologjia ka egzistuar për para se sa... Albanologjia ka egzistuar para viteve, para 72-shit, ka egzistuar dhe para 1924-s.
sepse kemi pas figura, kemi pas institut të studimeve shqiptare, kemi pas figura të mëdha si Fishta me Shok, cilët kanë vër kanë dhënë vepra kapitale për albanologjin shqiptare. Ka qenë etj. Lëvizje. Pra, ishte kjo bazë që solli pak a shumë, që solli pak a shumë gjithë këtë zhvillim ose gjithë këtë vërshim, i cili me farë mënyre në 72-shin me krimin e Akademisë Shkenceve, edhe u centru në binare të interesit politik të seko. E qartë. Kalim të profesori, profesor, pashë që dojë të ndërhyje, po, duhet për të dhënë një përgjigje ministres, apo për këtë çfarë thamë? Përse për këtë zonjës vendimit të prezentu nga zonja ministre, cila dhe ka propozu pranë kryeministrisë, kemi folë gjatë, po du me thënë një gjë që... E keni diskutuar, është diskutuar me ju njëherë se kjo do... Asnjëherë. Dëgjo, nuk është diskutuar. Dhe çështja e rëshqitjes e idesë së fakultetit ka qenë si një sugjerim i nënkuptuar me sugjerimin e presidentit. Ajo thotë se keni zhvilluar shumë tryeza me ta. Jo, ne kemi zhvilluar, ja të themun të tryezët, më lejoni të profesorët janë këtu të pranishëm dhe të i ballafaqojmë. Ne kemi një takim të zonjës ministre që ka qenë më shumë për gëzim për fillimin e mandatit të ri të zgjedhurve pranë kësaj akademie. Është në Prag ose pas dekretimit. Ka marrë pjesë në ceremoninë e dekretimit në presidencën e Republikës së Shqipërisë dhe në atë kohë jo para se të ndodhte ky takim, ne kemi pasur propozim ardhur nga kryeministria për bashkimin ose për një reformë me Akademinë e Shkencave. Kërkesa nga Akademia e Shkencave është bërë ditën që kanë dalë rezultatet e zgjedhjeve në Akademinë e Studimeve Urbanologjike me datë 21 korrik të vitit 2021. Kuptoj. Edhe ne asaj kërkese Akademia e Shkencave është drejtuar me të drejtë kryeministrisë, sepse është në vërtësi të kryeministrisë. Kryeministria me të drejtë na është drejtuar ne për opinion. Dhe ne në mënyrë profesionale jemi përgjigjë për pikë kërkesës, sepse në ato nuk janë të bazuara. Duke njësë nga historiku, si është parashtru, jo i plot i krimit e instituteve, që nuk janë lapsus e të rastësishme, por ishte qëllimi për të reduktu historinë e instituteve, për të tregu që ato më shumë kanë qenë në mbredhën Akademisë Shkencave e kështu me radhë, nërkohë ne jemi historian shkencës i dim, fillesat edhe mbaresat edhe vazhdim. Pa ishte më shumë për konsum jo të pa, ishte për konsum publikut. Jo, se karenësi kjo, po. Jo, karenësi kjo. Jo, flas, konsumin që ka për ministre ishte për publikun, jo për ju, flas. Ja, do vi, po, sigurisht, dhe do vi të kajo që ka thënë zonja ministre, unë duhet të arruj nderin dhe nderimin për institucionet publike, pa varsisht se nuk bi fare në dakord me çfarë ka thënë zonja ministre. Po fare, edhe do them sepse, por në lidhje me këtë, ky është takimi i parë institucional, si më thënë shkresor, jo fizik. Edhe ne kemi tregu që kërkesa është e pabazuar, ajo që kërkohe nuk mund të ishte e pranueshme, sepse në relacion edhe kishte dhe ofendime institucionale se ne kemi dështuar etj. Me radhë, ndërkohë kur Akademia e Shkencave, pra ajo është sigurisht ishte bërë për të krijuar një situatë konfliktuale që të krijonte një përshtypje negative pranë kryeministrisë se tek ne nuk punohet, ndërkohë kur ata nga ana juridike nuk kanë asnjë kompetencë juridike as nuk po hymë se s'kan staf për të bërë vlerësimin e një institucioni tjetër, aq më pak si institucionet tonë. Pra, e gjitha këto i kemi dhënë përgjigje atëherë, pastaj ministri ka ardhur ka konfirmuar këtë dhe ne jemi thirrë vetëm një takim të dytë rreth një vit më vonë, të besoj nga korriku i vitit që shkoi, kur ne jemi rinjohu me këtë kërkesë në takim pranë ministrisë, aty për aty. Nuk na është dhënë kohë për të përgatitur, nuk na është dhënë kohë për të dhënë përgjigje, por ne kemi dhënë të njëjtën vendim që Senati tashmë kishte vendosur dhe kishim dhënë përgjigjen se nuk jemi në dakord, se Senati e vendos nëse bijem dakord apo jo para një propozimi të tillë, dhe të argumentuar, dhe zonja ministre ka rënë dakord me mendimin tonë dhe shprehur në takim që ju e dini, unë jam nuk ndërhyjm këtë proces, jeni të pavarë, bëhet më e mirë. Pra, ministri është tërhequr në atë takim. Në takim, jo, nuk është tërhequr, ka moderuar takimin. Jo, është tërhequr në kuptimin e... Ska pas asnjë kërkesë, për kundër zi është u një kërkesë ndër debatin tonë që kemi pas aty, pse s'aplikoni për master. Edhe, ne kemi shku me 4 master për vëzë. Kështu që kjo është se përket takimeve, ka që takime kemi ne institucionale. Për këto, ne flasim për këto takime, to takime dhe janë tryeza që fletë ministri. Dy takime me të njëjtin propozim. Ok, tash i vim të çfarë është ideja, a është vërtet që shujt autonomia jonë, si së të zoja ministë? Jo,
Jo, në mënyrë absolute, sepse institutet, kur të kalojnë Akademinë e Shkencave, do të kthehen në njësi kërkimi. Njësitë e kërkimit sipas ligjit për Akademinë e Shkencave, po flasim për ligjshmëri, që ne jemi akuzuar për paligjshmëri. Tani nuk mund të na çosh në paligjshmëri për të argumentuar paligjshmërinë tonë. Do të kemi përgjegjësi publike. Ligji për Akademinë e Shkencave është shpreh qartë se ka njësi kërkimi në nenin 19 dhe njësitë e kërkimit janë dy tipologjish pranë Akademisë së Shkencave. Që përzëmohet të bën institutet më të vjetën në Shqipëri, 75 vjeçare, do kthehen në njësi kërkimi ose 2 vjeçare ose afatgjata. Por jo të përheshme, jo të rregullta. Pra kaç ka kompetenca ligji i Akademisë së Shkencave. Kush se beson, hyn shpejt në Google, e hap atë gjën 19 të ligjit 53, i cili nuk ka ndryshuar deri më sot dhe s'ka pasë si të ndryshojnë. Si duhet kishte ndodhur procesi që mos kishim një thonin që me atë ligj ju nëse shkoni tek Akademia e Shkencave ktheheni në njësi part-time studimi? Po, afatgjatë që mund të jetë në humorin e po ka një datë skadence. Dhe çdo punë, sipas këtij neni dhe sipas gjithë ligjit për Akademinë e Shkencave, çdo punë e institutit varet nga vlerësimi i kryesisë së Akademisë së Shkencave, jo nga Senati. Jo nga këshillë shkencorë si që kemi pasur, jo nga departamente si që kemi pasur. Ne çdo punë kemi vlerësuar në 3 halka, po të paktën 2. Departamenti, që është njësia bazë tek ne, njësia kryesore është institutet që ka këshillin shkencor, pastaj senati në parim vlerëson të botimin ose mosbotimin e tyre. Gjithë këto filtra që pa diskutim dhe me recenca me radhë. Dinin se çfarë nxjerrin në përfundim? Po është përgjegjësi publike, nuk është dim. Tani ideja për të kthyer mitet rreth akademisë, që ajo na ka përballë me botën e jashtme, janë mitet e një bote të mbyllur. Ne nuk kemi botën e jashtme. Ne kemi pjesëmarrës në botë. Okay, profesor, dhe kemi teza që jenë levru në atë kohë, jenë teza që jenë levru kohë më përpara se të krijohej Akademia e Shkencave, kemi dietarë që kanë ditë me rezistuar edhe nazizmit, edhe fashizmit, edhe komunizmit, siç është rasti Qabeti ka ditë të rezistojnë me inteligjencë, me dinjitet, ka tjerë të cilët janë dorëzuar para diktaturës. Duhet kemi parasysh një gjë, dhe mbylla përsa përket mitëve gjatë komunizmit, nuk ka qenë Akademia Shkencave vetëm në luftë për të mbrojtur nacionalizmin, as nacionalizmin shqiptar, ka qenë në luftë për të mbrojtur se është i drejtë marksizmi-leninizmi. Po. Dhe kjo duhet të thënë sepse Alex Buda thotë mirë specifike në momentin që dorëzohet gjithë pushteti ose takri nga Enver Hoxha, me bashkë dy nën kryetarët. Sigurisht ta njerëz nuk janë dorëzuar plotësisht, se s'duhet të themi tash u tha dhe, por detyre kanë pas për vërtetu më spaj që tezat marxist-leniniste janë shkencore. Dhe pikrisht për këtë arsye, disa vende të Europës lindore nuk kanë njohur shumë teza doktorale të mbrojtura kur e paracakton ti të vërtetën. Pra ti thua që marxizmi, materializmi historik është e vërtet shkencore dhe vetëm kjo është shkenca e vërtet dhe mbyllet historia. Pse shpëtoi Qabej? Qabej nuk e ndoqi këtë rrugë, materializmi historik. Okej. Okay. Profesor Skadere po ta kemi parasysh letërsi në kreativitetin e tij. Pra dy figura që shpëtuan veten plotësisht apo pjesërisht. Nuk e zbatun ideologjinë shtetërore, sepse këshuru dinjitetit. Po të caktoj shtetit vërtetën, okay. Nuk kemi më shkencë, si më propagandë. Absolutisht. Aq më tepër që ishim një shkencë brenda kornizave. Në fakt, do kemi vetëm një ndërprerje të shkurtër publicitare, do rikthehemi sepse ka shumë gjëra për të thënë për këtë akademi. Është krenaria e shqiptarëve, brenda dhe jashtë kufijve, sot aktualisht me vendim qeverie është e shkrirë. Ne jemi këtu deri në 10 orë, në fakt do jetë këtu sepse se çfarë do ndodh më pas, ne nuk e dim, por kjo akademi që thash merret me gjithçka, me çdo studim albanologjik i ka kaluar Akademisë së Shkencave. Do rikthehemi më njëherë mbas publicitetit. E pra jemi rikthyer më njëherë mbas publicitetit, jam me katër profesorë të nderuar për të folur për Akademinë e Albanologjisë. E thash që në hyrje ky institucion që është gur themeli për albanologjinë shqiptare në të gjitha studime, në të gjithë rrafshet, qofshin në antropologji, në gjuhësi, në histori, në letërsi, dhe në histori pra e thash, në gjitha cënohet sot identiteti akademisë dhe prandaj kemi ardhur këtu sepse ky ligj, ky vendimarrje që mund të na garon edhe ne si rrufen qiell të hapur jo vetëm profesorëve. Profesor, atëherë, profesor, në fakt, ju jeni drejtor i Institutit të Gjuhësisë dhe Letërsisë.
Ministria ka qenë shumë e ashpër me ju. Unë e thash që në fillim dhe rektori në fakt më anashkaloi pak të pyetjen. Ka thënë ministria nuk keni hapur fakultete. Nuk bët audit asnjëherë. Nuk keni një strukturë të ngarkesës pedagogëve, nuk keni regjistra. Keni patur shkelje të tjera financiare, po ti listoj për të marrë një përgjigje nga ju. Autonomia është shkelur, keni bërë gjithçka që deshët. Ata që kundështojnë sot këtë vendim janë pakisë, thot Kushi, në daljen e saj publike, dhe ju gjatë gjithë kohës keni kërkuar dhe një liq posaçëm që të ngrihen në nivelin e akademisë, thot ministra. Po, po filloj nga fundi. Vërtet, në qoftë se shikojmë gjithë rrjedhën ose diskursin që është bërë për zhvillimin e mendimit albanologjik, sigurisht që ka pasur opinione dhe teza të ndryshme. Duke e parë historinë nga 2008 deri në 2023-shin kur jemi ne, ndahen dy opinione për probleme të ndryshme. Ndahen opinione për llojin e akademisë, ndahen opinione për bashkimin dhe ndarjen e punëve, për kërkimin shkencor, ndahen dhe opinione për financat ose financimin e kërkimit shkencor. Sigurisht nuk jam i hershëm si pjesëtar i Akademisë së Studimeve Albanologjike, kam 7-8 vjet, por kam qenë bashkëpunëtor i hershëm i kësaj akademike, e kam njohur mendimin, rrjedhën, projektet, vizionin e saj. Unë mund të pohoj me zëtlartë në basë 7-8 vjetës si ky është një institucion elitar, ka studiues, kërkues dhe drejtues të cilët kanë vizione, kanë projekte dhe kanë ndërtuar një strategji të komunikimit të mirë. Duke e lexuar vëmendshëm vendimin që na ka ardhur nga Këshilli i Ministrave, duke parë dhe përmbajtjen e tij, mendoj se vendimi mund mos ishte ky që është, por ai relacion që solli Ministria e Arsimit ose grupi kontrolli që erdhi nga Ministria e Arsimit mund të vendoste ose mund të hidhte disa hapa të tjera administrativ. Një ndër to mendoj unë do të ishte të vendoste kushte nëse kishte vërtet mangësi në institucionin tot. E dyta, një hap i dytë që mund të hidhte ishte të pezullonte veprimtarin e institucionit, dhe por në mënyrë të habitshme është marrë hapi i fundit. Thënë mbyllja, shkrirja dhe ristrukturimi dhe ristrukturimi institucionit në njësi të kërkim të studimit. Duke kapur vetëm këtë frazë, nga sa e njohim ligjin e Akademisë Shkencave nenin 19, vetë këto njësi të kërkim studimit, ajo nuk i ka provuar vetë, akoma si ka ndërtuar asnjëherë, do me thënë edhe ideja e tyre, perceptimi apo vlerësimi, nuk është përfaqur, nuk është bërë eksperimenti, pra edhe ai nuk është ashtu siç duhet. Përsa i përket të po flasë në mënyrë të përmledhur për perceptime ose qëndrimeve që mbanë Ministri Arsimit, sigurisht ajo është kolegja jonë po flasë, sigurisht është një titull shumë të lartë e tjera e tjera, por në institucionin tonë, ashtu si në çdo institucion në rritje, ka mangësi, ka probleme, kam probleme sepse po ti marrësh të gjitha ekipet që kanë drejtuar nga një ekip në tjetrin, disa kanë ikur janë pranë akademisë, disa kanë ikur, por unë do të mendoja që në këtë moment kur është marrë vendim i drejtë apo i padrejtë, si është ai, duhet që ish titullarët e këtij institucioni të shprehin mendimin e tyre ose të thonë të vërtetën, atë të vërtetë administrative, sociale, psikologjike, komunikuese që kanë bërë gjatë viteve. Unë, duke qenë për disa vite edhe pjesë senatit, kam dëgjuar që edhe ish drejtues kanë kërkuar këtë që thot ministra që ne kërkojmë një status veçantë. Realisht është nevojshëm një status veçantë. E përse po drejtoj pyetjen, përse nuk duhet një status i veçantë për një akademi të studimeve albanologjike, për një institucion kërkimor shkencor që ka 105 studiues, që kanë pasionin, përkushtimin, idet, vizionin, që kanë formimin në shkollat europiane, po flasë për gjusin dhe letërsin, shkolla franceze, shkolla gjermane, shkolla italiane në 2-3 universitete që ligjërojnë dhe mbajnë ligjëratat të kujdesshme dhe të merituara në këto universitete.
ajo që kemi kërkuar neve, ose idet që na vin, apo përfundimet që na vin nga ky, nga raporti që është bërë dhe që është i bashklidhur me vendimin, thuhet që nuk ka një fakultet. Unë po them një tezë, ndoshta e kam dhe gabim, nuk është dashur të lihet fakulteti, nuk është lënë, ose nuk janë përkrahur, mbështetur të gjitha ato përpjekjet që janë bërë në institucion. Po, është kërkuar për bachelor, është kërkuar për një fakultet albanologji. Është bërë kërkesa për rinovim të programeve të doktoraturave në disa institucionit vendit tonë, të institucionit tonë. Atëherë, janë bërë përpjekje, cilat janë përgjigjet? Përgjigjet janë nuk një tregu i punës dhe nuk plotësojnë kushtet tjera. Unë po flas vetë për masterin shkencor që kemë bërë kohët e fundit të Institutit Gjusisë e Letërsisë, në cilin gjithë kolegët janë përkushtuar me orë të tëra, ditë dhe natë, duke u lidhur dhe me institucionet atje ku punojnë, në Francë, në Itali, në Gjermani, për t'i bërë sa më mirë këto. Dhe po të shikosh programet e tyre, po të shikosh kurrikulat, po të shikosh ato ideve tematikë që kanë ato, ato janë me vlerë ndërkombëtare. Dhe përgjigja është jo, ne nuk e miratojmë. Atëherë kur një institucion i bën përpjekje, kur një institucion të kthen një raport 48 faqe mbas relacionit e kontrollit dhe të thotë që janë këto rrethanat dhe situatë në të cilat ne kemi ecur, dhe të cilat sigurisht ministria ka linjën e vet, ka ekipin e vet, ka inspektorët e vet, ka këshillat e veta të cilat e kontrollojnë këtë punë, ishte habitshme të thuash që mbyllet ky institucion, kur në një kohë mund të jepje rrugë të tjera për t'i plotësuar ato mangësi që janë. E kuptoj. Aq më tepër që vetë ministria, se ju në ministri keni çuar këto projekte dhe ajo nuk i ka miratuar. Pra është i njëjti institucion që del dhe thotë që ju nuk keni plotësuar 1 2 3 5 zëra dhe po i ky institucion ka dhënë okay. Dhe ne kemi thënë, po duam që të bashkojmë kërkimin shkencor me formimin. Kjo është ideja që na ka ardhur pas problemeve të reja që na ka ardhur na pra për t'ia qartësuar ministres. Ju sot që flasim edhe për ta bërë edhe më të kuptueshme për publikun. Ju keni institucionin marrë me qera. Ti keni gjithë kurrikulat, keni gjithë programet, keni gjithë stafin akademik dhe gjithë më të zgjedhurit, keni dhe bashkëpunime me profesorat brenda dhe jashtë Shqipërisë në treva në Shqipëri, në trevat kombëtare, mbarkombëtare, kemi bashkëpunime me universitetet të cilat janë Ballkanit. Është qartë. Në një prononcim që kam bërë ose një status që kam bërë në faqen e ASAS, Akademisë Studime Albanologjike, jam shprehur që duke pasur dhe këtë mundësi bashkëpunimin me të gjitha universitetet, atje ku ka kërkim shkencor, por ka dhe formim të studiuesve, dhe ne këtë kemi kërkuar në gjitha programet që kanë bërë kolegët, kanë kërkuar jo diplomin masiv. Ne nuk duam të bëhemi një universitet shtesë, por duam atë që nuk kanë bërë profesorët tanë, kanë qenë shumë të mirë, unë i vlerësoj për gjithçka që kanë bërë, unë jam një student i tyre, disa më kanë thejgjën doktoraturë, ata kanë blerat e tyre me kërkimet shkencore që keni bërë, ajo që po bëjmë nësë institut i gjusis, po ua botojmë veprën, është merita e senatit, e rektorit, cili e ka përkrahur këtë, duke bërë dhe vëllimit të tëra për veprën e tyre, ne jo vetëm të atyre që sot janë në mënyrë aktive që shkruajnë e tjera të bashkojnë, por kemi respektuar për të përcjellë sa më mirë trashëgimin shkencore dhe kulturore. Një institucion i tillë që i bën të gjitha këto, por që sot të thotë, unë dua të diplomoj dhe të risjell përsëri, të sill studiues të ri, ti përgatis vetë, sepse kam bashkëpunime me lloj-lloj marrëveshjesh, dhe këto rektori i përmendi, marrëveshjet me universitetin ndërkombëtare. Bile këtë analizë për marrëdhënien ndërkombëtare ne e kemi pasur gjatë vitit që kaluar, një nga problemet themelore, rektori ka mshuar kujdesshëm dhe ka orientuar bashkë me gjithë ekipin që ta orientojmë vëmendjen tonë tek kjo marrëdhënie. Atëherë kur këto janë, përse mos të ishte një pjesë dhe formimi i pas universitar? Vetë ligja arsimit lartë na jep mundësin që ne të ofrojmë programe studimit, master dhe doktorat. Ne i kemi. Për shembull, Instituti i Gjusisë e Letërsisë, kohët e fundit, ka bërë një marrëveshje me Universitetin e Kalabrisë, ku është profesor Francesco Altimari,
Me atë cilë një nga objektivat kryesore të këti projekti është hapim doktoraturat përbashkëta, ku studentët tanë të marrin përsipër të dyja institucionet, këtë kërkesën ja kemi përcjellë rektorit dhe senatit, në kohë caktuar, në periudha 3-6 mujore, studentët tanë të venë dhe të merrin përsipër të bëjnë një diplome përbashkët. Ideja ime është kjo që ne përpjekje kemi bërë. Kjo rrezikon tani me këtë është? Pa diskutim, derisa thuhet mbyllet veprimtaria shkencore e institucionit dhe riorganizohet në një si të kërkim studimit, do të thot vetë ata që i kanë një program, një ligjë saktuar, nuk janë përgatitur për këtë. Po flasim për situatën në cilën jemi. Ajo që pasaja, sepse ky komunikim që na thon profesorët e nderuar që ka qenë, ky komunikim ka qenë komunikim i bisedave individuale, nuk ka qenë i bisedave institucionale. Edhe idetë që thon që ca kur vinë me mua flasin ndryshe ose thon ndryshe dhe kur vjen në senat flasin ndryshe, nuk janë të vërteta. Ne po flasë për Institutin e Gjusës Letërsis, kemi punuar në mënyrë institucionale. Kemi bërë në ledhjet e Komisionit Prejrshëm ose të Këshillit Shkencuar. Po audit, kemi dëgjuar... profesor, pse nuk është bërë audit? Po, sepse pretendon ministra që si us keni bërë, keni marrë vendime më vete pa dëgjuar askënd? Jo, kjo që kemi marrë vendime vete nuk është vërtet. Unë po flasë për 18-19 muaj në cilat jam drejtues institucioni, sigurisht. Për këtë kemi rektorin okay. Më të flasë më shumë. Faleminderit. Faleminderit. Profesor, mund të na sjellë dy gjëra të shërbim. Jo, t'japim përgjigje profesorit. T'japim përgjigje çdo në lidhje me temat e doktoraturës. Vendimi i Këshillit të Ministrave thotë qartë, do mbyllet doktoraturat e ketë shënuar atje. Pra u mbyllet. Pra, çfarë ke emër doktoraturë, marrëveshje, doktoraturë, pasi kur thonë që ta kalojmë universitetin. Ashtë tjetër gjë, ai shkon në mënyrë individuale, studenti doktoraturës që kemi ne dhe aplikon diku tjetër ku të jetë në situatë të një programi të ngjashëm. Po tu flitet. Për shembull, profesor Bardhoshi ose profesorët e tjerë kanë drejtuar edhe doktoratura që kanë ardhur nga perëndimi. Për fusha të caktuara të studimeve albanologjike. Din gjë ata se çka kanë bërë, i keni komunikuar? E din edhe ata dhe janë shprehë në media, janë shprehë edhe në faqet tonë zyrtare, domethënë është diçka që askujt nuk i ka ardhur, si thosh, jo mirë, po është një tronditje, do thojë. Ndërsa për sa i takon auditit, të flitet për audit, brendshëm. Po, për audit brendshëm. Tashi, ne jemi një institucion kërkimor shkencor me pak persona. Ne jemi në universitet, që ka shumë student, ka shumë administrat. Ne nuk mund, ne i zyrë final, ne nuk mund të krijojmë një audit brendshëm, dhe të paguim këta audit brendshëm për një aktivitet i cili është 100% i kontroluar nga bordi administrimit që e drejton Ministri i Arsimit. Po audit jashtëm sa ju anë? Audit jashtëm ka qenë i, dhe me thanë, nuk besoj që ka pas pushim gjatë gjithë vitit. Pra, i përhershëm? Në mënyrë të sistematike, jemi kontroluar, për pare që ta marim ne, drejtimin, edhe pasi e kemi marrë ne, në mënyrë sistematike, nuk kanë ngelë asgjë, ka ardhur kontrolli i shtetit, kanë ardhur kontrolli nga ministria, ka ardhur auditi i ministrisë. Pra nuk është se i keni qenë jashtë orbitës. Absolutisht, auditi i ministrisë është për ne auditi kryesor, themelor. Kështu që ajo pjesa e auditit brendshëm është natyrisht një detyrim i cili mirë do ishte ta kishim, por duke qenë se ne jemi një institucion me të ardhurat të pakta, ne jemi një institucion që në qësë universiteti ka të ardhurat suplementare, ka edhe të ardhurat tjera, ne gjithë shka e kemi thjesht në bugjeti shtetit, me pagesa, me botime, me gjithë shka që sa botime shkon në vëndësa? Po këtë vitë për shemë, 2023 që i ka rritë diku 50 monografi, 50? Po dhe janë 7 ose 8 revista periodike, pasaj ka shumë albume, dhe me sa di unë është edhe botime tjera të kolazheve, cilat vinë si rezultat i veprave themelore të albanologjisë. Dhe të gjitha këto vjen në diskutim. Po, kemi rebotuar nga antropologjia kolonën,
e Zojsit, kemi botuar nga gjusia janë e thëmajnë 12 vlime, kemi botuar dhe historinë e Shqipëris 5 vlime, ribotuar 5 vlime, që është historia shekullit 20, që janë 5 vlime me mira, mira faqe. Dhe nga arkeologia janë bërë edhe botime tjere. Pastaj kemi revista që janë ndërkombëtare, kemi revista që kanë status ndërkombëtar, kemi projekte që botojnë vetë rezultatet e tyre në gjuhët respektive. To janë projekte miliona euro, projekte të mëdha. Janë projekte të Bashkimit Evropian, janë projekte të universiteteve, kemi projekte Erasmus Plus, kemi marrë projekte edhe nga shumë donacionet e ambasadorëve që janë. Të gjitha këto cënohen apo jo për ta kuptuar ata që na ndjekin? Cënohet gjithë kjo punë që ju keni bërë? Tashi po. Po. Jo, unë dua ta di sepse jo. kur ngjitet një mal, kur bëhet diçka e madhe dhe pastaj me një vendimarrje të dikujt, me një firmë për të plotësuar, vjen në diskutim për të plotësuar pikërisht atë që po diskutohet. Ne jemi dhe ishim deri para VKM-s institucioni arsimit të lartë. Po. Dhe të gjitha marrëveshjet që ne kemi në nivel ndërkombëtar janë mik të premisë, institucionet e arsimit të lartë. Erasmus Plus nuk mund të lidhet me një institucion i cili nuk është i arsimit të lartë. Dhe që në këtë moment të gjitha këto marrëveshje pezullohen, sepse jo vetëm që bie statuti jon si institucion të arsimit të lartë, por po bie e tëra, bie subjekti kontraktues, pra në ka po që në kokë që është logoja Albanologjisë ndryshon çdo gjë. Akademia e tij është mbyllur, pra nuk ekziston, pra është një kontratë nul praktikisht dhe kjo dhe ajo që duhet kuptuar edhe më qartë në gjithë diskutim është që për sa i përket të diskutimit që ministri parashtron, që papritur ti dëgjon nga një ministre e shtetit tim, e vendit tim, që shpallë të jashtëligjshëm albanologjinë praktikisht, sikur jemi ilegal në mes të ditës, ndërkohë që vit për vit ne kemi marrë buxhet nga Ministria e Arsimit me zëra specifik, me element specifik që lidheshin me kërkimin si toka jon kryesore e punës tonë dhe me një kërkesë vazhdueshme e cila është faktike, është konkrete, është shtruar me korrespondenca të drejtë për drejta të shkruara. Se letra në fund të ditës flet, po ta marrim, se fjalët pastaj fluturojnë. Dhe ku pikërisht është dashur në mënyrë të vazhdueshme për plotësimin e këtij vizioni mi albanologjinë, që kërkon të bashkonte masra kërkimor, kërkimin shkencor me mësimdhënien. Pra, duke kriju një profil unik dhe kërkesë një përmbushje unike brenda ligjit të arsimit të lartë. Pra, kërkimi këtyre masrave specifik, pa humur identitetin tonë si institucione. Ajo që bëhet dhe më rëndësishme se ky vizion mi albanologjin ishte një vizion demokratik. Është ndërtuar mi plane pune të diskutuara brenda departamenteve, brenda këshillave shkencor, me vendimarrje projekte shkërkimore që i jepin perspektiva të reja ku duhet ishte albanologjia në të gjithë vektorët e vet. Pra nga Instituti i Antropologjisë, i Arkeologjisë, i USC-së, i historisë kishin ngritur një perspektivë të re studimore me kërkesa të reja mi ato çfarë ishte ky truall. Pra, domethënë lënda empirike që vjen nga Shqipëria. Pra duke ndryshuar dhe duke u hapur, duke qenë një dije komunikuese, por mi gjitha një dije demokratike që bazohet mi debatin, mi reflektivitetin, mi komunikimin, mi tezat të reja me hapjen jo dhe jo me mbylljen. Dhe gjithë kjo botë, pra ne duhet ta qojë t'i japë simbolikisht emrin e botës, sepse ashtu ishte, ky vizion demokratik i kësaj dije demokratike, reflektive, perëndimore, në anën tjetër, tani më ndryshon dhe vendoset brenda një kuadri të ri, i cili është i panjohur, është një abis. Abis në shumë aspekte. Më thonë, mi gjitha na jepen, na parashtrohen projekte që nuk janë tonat, po themi, si të ndërtuara si esenca, nuk kemi metodologjit mi cilin janë ngritur këto projekte, nuk dihet cili është përfundimi, nuk ka një optik, dhe në qofë se e ka, ajo dohet e mbi vendosur, sepse studius nuk janë pyt. Me kuptar. Nuk ka apelim, dhe kjo është problem themelor, mi njërën se si ngrit vet ideja e dijes. Në qartë. Pra, jo vetëm që prishet një bot e kërkimi shkencorë demokratik në njëra, por kalcifikohen pasaj një bot kuptimi cili në këthen dhe ridiku dhe mbrapa. Me drejt linë pyetja data që në ndjekin,
A i di kryeministri këto gjëra sepse ne na ndjek pak edhe shkuara, gjithmonë ka qenë gjithmonë kjo ideja, shikoj i madhi mund mos i di gjitha. Domethënë ju keni tentuar të takoni direkt lidhjen e shkurtër me personin që ka dhënë firmën në vendimarrjen profundal. Ka një problem sepse ne mendojmë që procesi institucional i demokracisë funksionon në rregull, në parim. Pra hierarkia funksionon. Dhe në qofë se është shtrot ky premis, aq më tepër një VKM që jemi informuar. Jemi informuar nga media. Në më thënë, neve nga ka ardhë informacionit të premden, pasi u publiku në media, në orën 2 të drekës praktikisht ka fillu shpërndat nërë ne, fundjava në mes të mërkurën... U bë faktikryrë. Faktikryrë, më bërësht dhe gjë. Tani, me të njëtë metodologi, ekziston rëziku që të aplikohet edhe për universitetet? Absolutisht që po. Kjo është kjo bëdi dhe precedente praktikisht për çdo lloj institucioni. Pra për çdo lloj institucioni tarsimi me një komision, me një retorik, një dalje në konferencë për shtyp që ka qenë i palishëm që në kryetherës, ne nuk kemi pas DNI, po në momentin e parë që në shfaq kjo DNI, ka shu, atër po veprojmë, pas një lloj dialogu, diskutimi, hapje e tjera, do më thonë kjo bëdi një precedente për çdo lloj institucioni tjetër. Dhe këtu vjen keq, më thonë se praktikisht parimet e demokracisë cenohen në mënyrë të drejtë për drejtë, dhe autonomisë universitare. Po letra e hapur, çfarë ishte, sepse unë pash edhe pash një lloj qarkullimi në rrjetet sociale të asaj letrës hapur, janë njerëz që letra hapur janë në intelektual, studiues, student që puno organizata jo qeveritare të vendit dhe të huaj, të cilët na kanë dhe janë bërë solidar pikërisht për shkeljen e këti parimi demokratik dhe këti vizioni që ASAK ngriti në kohë. Dhe nuk është e lehtë me ngrit një vizion demokratik në shoqëritë si tona. E kuptoj. Aq më tepër me shkencën, që e cila kurdoherë ka qenë nënfinancuar. E kuptoj. Dhe në këtë aspekt fondet tona që janë marrë, të cilat janë zhdojnë gjithmonë përgjigje, mbështetur Ministria e Arsimit dhe dhënë informuar drejt për drejt, e di shumë, ka qenë të informuar dhe e di shumë mirë pikërisht anomalinë që ka investimi pakët që shteti jep shkencës. Dhe aq më tepër tani më edhe për buz. Pikërisht duke mos apeluar, domethënë askënd. Të kuptoj. Një trend lapsit. E qartë. Profesor, se jemi në minutat e fundit, do doja një përgjigje cila do t'jenë hapat tuaj tani e tutje. Po, senatin e përgjigjen që i dha pra disa kosh, se e kemi bërë edhe qartë edhe për net medjave, ne do t'nje kemi gjithë rrugët dhe përcaktura ligjore që kanë të bëjnë me këtë angazhim të subjekteve të ndryshme për marrjen në mënyrë jo të rregullt të këtij vendimi. Jeni drejtuar deri tani në gjykatës? Nuk jemi drejtuar akoma, po jemi në hapat e përgatitjes për të bërë një gazim, po që cila pastaj do të marrë rrugën e vet në sipas rregullave dhe të ligjeve në fuqi që kanë të raste kur ka konflikte midis institucioneve, nuk e di gjykata administrative ose gjykata e lartë së qytetit. Po gjithsesi, pavarësisht të kjo, unë mendoj që ajo gjëja më trisht është se vizioni që ose mënyra se si ne jemi trajtuar. Ma në trajtimi ka qenë i tillë sa që të habit se si mund të ketë një qasje të tillë për studiusit e shkencës albanologjike. Albanologjia është gjëja e shejtë, albanologjia është fjalë më flamur e unë komtar. Kaç kisha. Faleminderit. Kisha për të mbyllur profesor diçka apo? Jo, më shumë kanë gjithë. Okej. Atëherë, të nderuar teleshikues, në fakt albanologjia është e shenjtë për ne shqiptarët, po e mbyll me fjalët e profesorit. Nuk e di, kryeministri do mund ta shikoj apo ka dëgjuar gjatë kësaj kohe, ka reflektuar. Çështja do shkojë në gjykatë. Nuk është çështja e parë që shkon në gjykatë. Mund të kujtojmë çështjen e fituar nga Fakulteti i Shkencave të Natyrës, ku me një vendimarrje të tillë pa u pyetur fare ai fakultet, laboratori, pra kopshi botanik, duhet i jepej Tiranës në emër të ndryshimit, të zhvillimit, të përmirësimit. Sot profesorët e Fakultetit të Shkencave po e mbajnë me thonjë atë pasuri që e kanë një herë si laboratorin e tyre më të madh, edhe ku ata implementojnë gjithë punët e tyre.
Edhe kjo çështje po shkon gjykat, shumë çështje po shkojnë gjykat, por po flasim për strukturat e arsimit lart, për identitetin ton. Ndaj, kjo vjen një reflektim për zotin kryeministër që përpara se të marrë formën de facto se de jure e ka marrë, tulet një herë dhe diskutoj sikundër ne në emisionin Fol bëm me profesorët e nderuar. Ky është mesazhi im si gazetar, si drejtues i këtij emisioni. Këtu e mbyllim miq, takimi i radhës do të jetë të mërkurën tjetër, deri atëherë nga Unë Rënë Skënda, kalofshi sa më mirë.